Jemi në gjimnazin Sami Frashëri, një nga shkollat më të mëdha të Shqipërisë dhe që është një nga shkollat më të mëdha të Tiranës sigurisht. Kam afër dhe me kënaqësi një nxënës të vitit dytë të shkollës Sami Frashëri, i cili do të thotë 2-3 shqetësimet e veta që ka që nga ai moment edhe deri sot ku shkolla nuk funksionon më. Unë jam nxënës i shkollës Sami Frashëri. Vitin e dytë kam kryer këtu dhe pas tërmetit shkolla u konstruktua dhe dukej mirë. Pas sapo mbyllsyt shkolla u prish dhe këtë nuk e kuptuam. Pastaj ne jemi zhvendosur si shkollë, viti 2 dhe 3 jemi zhvendosur në Çajup. Pastaj erdhi dhe viti i parë që u bën rreth shumë xhënës dhe nuk ishte mundësi pas një lloj aktiviteti, por shkolla ishte shumë e mbushur. Për këtë arsye unë shqetësohem sepse për momentin nuk kemi marrë asnjë informacion për këtë vit shkollor se çfarë do ndodhë. Se ku do zhvendosemi, se sa xhënës do ketë nëpër klasa, si do zhvillohet mësimi. Për këtë arsye jam mjaft i shqetësuar. Te Çajupi u zhvendosë disa prej jush, apo jo? Disa prej jush, fillimisht u zhvendosë viti 2 dhe 3. Sa veta ishit në klasë të Çajupi? Te Çajupi ishim rreth 30-35 veta, kishte edhe klasa edhe më shumë. Ju sot nuk keni asnjë informacion se ku do shkoni në cilën shkollë, do vazhdoni ose jo te Çajupi? Asnjë informacion, nuk e dim akoma se çfarë do ndodhë. Fare. Keni grupe që informacioni, shokët çfarë thonë? Kemi grupe informacioni, por nuk është marrë asnjë lloj lajmërimi asgjë. Asnjë lloj lajmërimi. Ti si ndjehesh? Unë ndjehem themi konfuzuar për arsye se nuk e di se çfarë do ndodhë. Shtatori po vjen, shkolla po afrohet dhe nuk e di ku do, çfarë shkolle do jem para ditë apo mas ditës, çfarë do ndodhë nuk e kam iden. Si ishte mësimi online? Mësimi online le të themi ishte, nuk vjen mirë ta thonë, po ishte thjesht një kaos. Kaos. Tashti është edhe më kaos se në kohën e pandemisë për ju, apo si ndjeni? Ndjem... Qfar? Mësimi online për mendimin tim ishte, themi që shumica nuk futej mësim. Nuk futej mësim? Fare. Nuk merrte ishte pjesë fare mësim. Dhe këtë arsye dhe provimet, disa kanë zonë si nuk i zhvillonin. Do me thonë ishte diçka që nuk e di. Pra ju e kuptoni që online është më shumë një dështim dhe nuk është marrë mësimi. Edhe e jeni shqetësuar nëse zhvillohet përsëri online? Jam mjaft i shqetësuar sepse është, jam natyrë si vjet edhe mendoj që është një diçka e madhe për maturës, edhe për të ardhmen tënde. Edhe për të ardhmen tënde. Është e rrezikshme kjo mënyrë kaotike. Pa dyshim që Sami Frashëri është një nga rastet më të jashtëzakonshme të aferave të korrupsionit. Një tender për 10 milionësh nga Bashkia e Tiranës u nis dhe u anullua pas një lloj transparence. Është ngritur fondi, është bërë 30 milion dhe nga ana tjetër nuk dihet nëse godinat dhe numri i objekteve është rritur, madje dihet që nuk ka rritje. Padyshim kjo është një aferë abuzive dhe këtu nuk është më çështje tërmeti, këtu është tërmeti tenderave të shkollave të Tiranës dhe i Bashkisë Tiranës. Por sot shëndeti i nxënësve dhe edukimi i tyre paralelisht janë prioritetet më të mëdha për të cilat ne diskutojmë dhe ngrem shqetësimin e madh për të rritur përgjegjshmërinë. Duhet jemi të qartë për një gjë. Nxënësit, fëmijët e shqiptarëve, fëmijët tan nuk janë eksperiment. Nuk mund të nisim një vit shkollor i cili ka tre alternativa me tre skenar, sikur janë seriale, dhe këto skenari lihen në përgjegjësi shkollave pa asnjë buxhet financiar ndihmës, kur dihet që në kohën e pandemisë duhet ketë një buxhet që të ndihmojë për përballimin e pandemisë dhe kushteve të tjera që është shëndeti i fëmijëve. Nga ana tjetër, pa dyshim që kjo nuk duhet nisi një eksperiment që të rrezikojmë sërish rimbylljen. Pa dyshim që hapja e shkollave është prioritet sepse edukimi është e ardhmja e tyre dhe nuk mund të rrezikojmë as edukimin dhe as të ardhmen dhe as ekonominë e këtij vendi që varet e gjitha nga kjo. Nga ana tjetër, shëndeti është i pari dhe nuk mund të hyjmë me eksperimente të cilat sot hapin shkollën, pastaj le ta provojmë një herë se ç'ndodh dhe nëse ka pandemi e cila zgjerohet si pasojë një kaosi, një mungesë alternative, një mungesë plani, një mungesë strategjie, të rrezikojmë sërish, do të rimbyllen shkollat, por pastaj do të rimbyllen dhe me krizën shëndetësore. Këtë lloj përgjegjësie të jenë të sigurt që nuk mund t'ja lejojmë që ta mbajnë, ndaj duhet të jenë përgjegjshëm që sot të ketë një plan masash për këtë situatë dhe nxënësit, si në shkollën Sami Frashëri që është një aferë e madhe, por në gjithë 14 shkollat e tjera të cilat janë të mbyllura, rreth 8500 nxënës në Tiranë nuk dihen absolutisht se ku do të shkojnë, si do të studiojnë dhe në cilat kushte.
Kjo është situata sot në Tiranë, përgjegjës fillon nga pushteti lokal, e po pa dyshim, Ministria e Arsimit, e cila ka deleguar përgjegjësinë dhe thot po bëj atë që prindrit duan, mjafton që të lëshojmë përgjegjësinë kudo. Shteti është për të bërë planifikimin, për të bërë strategjinë dhe për të ruajtur shëndetin, jetën dhe pastaj të siguroj shërbimin e edukimit për cilin paguajnë shqiptarët. Faleminderit.